Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Falenderim Allahun Celle Celaluhu, mirësi dhe bekimet e Zotit qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Një moment tjetër furnizimi për rrugtimin e njeriut në botën tjetër thash që pendimi, ua thash që është mësim në kaluar që të na merrte shumë, sepse faktikisht kur e kemi bërë pendimin, na ka marrë 6 ose 7 mësime. Që ishte normale që i bëm një shtrydhje kaq që na kushtoi sot po thuaj se një mësim dhe më thënë. Një moment tjetër është për kujtimi, që është në moment furnizimi për rrugtimin e njëriut në botën tjetër dhe për rrugtimin e njëriut për takimin me Zotin Gjelle Gjelalu. Është për kujtimi. Për kujtimi është bia më e madhe e pendimit. Ose biri i vetëm i lindur i pendimit. Ka thënë Zotin në Kur'an, wa ma jetë dhe këru illa me junib. Nuk përkujtohet vetëm sa i që është këthyër me sinceritet, penduar pra me sinceritet të këzotit ti. Që dhe thotë përkujtimi, që ka faktori rëndësishëm dhe një treguës shumë i madhë i kujt i pendimit tonë. Sa më i sinqert, sa më i pranuar, sa më i madhë, sa më me vlerë, që tjetë pendimi njërjut, aq më shumë aktivizohet e ka i vetë dijesimi. Se kur themi për kujtim, kemi për qëllim atë që njëhet në gjuhën shkencore vetë dijesim, ose ndërgjegjësim. Ose që përmendet në gjuhën e teksteve me fjalën për kujtim. O amajet e dhe këru, illa me njënim. In në fidhalik e le dhikra, le mënkane le unë kalb, a u elkas se ma u shëjt. Faktikisht, thot Zotit, në këto fakte dhe argumente, ka argumente të qarta për njerëzit cilët e kanë zemrën me vete. Po pse ka njerëz që jetojnë pa zemër? Po, ka njerëz që jetojnë pa zemër. Sepse zemra është dy lloj zemrash. Zemra pomp dhe organ, dhe zemra e besimit dhe e shpirtit. Ka njerëz që kanë me vete pompën, po si punon zemra e shpirtit dhe e imanit. Si aktivizohet ndërgjegjësimi ose përkujtimi tek njeriu? Kanë thënë me 5 gjëra. Ti përmendim shkurt, sepse nuk është momenti për të ndalë. Momenti i parë, meditimi në mrekullitë e zbritura nga Zoti në Kur'an ose në fjalët e profetit sallallahu alajhi wasallam. Dë, meditimi në mrekullitë e krijimit. Pra një meditimi në mrekullitë e zbritjes. Pra ndonjëherë njeriu kur lexon një ajet kuranor, kthjellohet, kujtohet, i bin mend shumë gjona. Ndonjëherë njeriu thjesht kur sheh botën e qiellit, kthjellohet, kujtohet, thot prit ku jam unë. Pra duke medituar në mrekullitë e zbritjes, ose duke medituar në mrekullitë e krijimit, ose duke u përkujtuar me këshillimin, ndonjëherë bëhet sebeb një këshill që ti të përkujtohesh. Ka njerëz që me një hutbë xhumaje ka ndryshuar jeta e tyre. Ka njerëz që me një mësim ka ardhur. Ndonjëherë për shembull ndjehem keq shpirtërisht se shoh që ke mësimi pyetje përgjigje vin ca njerëz që janë fare tri. Ke pati që aty ke pyetje përgjigje dikush lot. Ngel. Futet në Islam. Që thu ti për shumë çka ka tek pyetje përgjigjet. Halal, haram, bon, lejo, bidat, sunet. Do të thon fundi është çështje ligjesh.
Mirë po, këshilla në njerë bëhet sebeb për njeriu, që ai sa u bën 3-4, marrja mësim nga pësimet e tjerve, bëhet në njerë shkak që njeriu të këthjellohet. Ndodhi në 97 në Shqipni, që shqiptarët besojshin se kamata është gërbat shqielor, pa duhet ndodhë 97 që njerës të kuptojshin. Atëherë marrja mësim nga pësimet e tjerve. Çështë sida, gërbaç nga qielli. Pse? Po imoraliteti pra. Çfarë do ti më? Me pas për ta ngrit gjyshin tim nga varri me pyet. O Sul, se Sul e ka pas emrin. Sulejman, Allahu mëshiroft. A e diti çfarë është sida? Thot Allah Allah. Sa kam gjuën ajë këtë gjë. Se s'ka qenë, s'ka pas imoralitet. Normalisht mund të ketë pas, por ka qenë shumë i kufizuar. Përse tani është bërë modë. Tani shitet. Tani reklamohet. Tani njerëzit kanë shku shumë më poshtë imoralitetit. Se funë e funët, imoralitet nuk kuptohet dy gjinit kundër ta. Nësa njerëzit sot kanë shku më poshtë se derri, më poshtë se majmunat, më poshtë. As kafshët nuk e njohin këtë që bëjnë sot njerëzit. Nuk e njohin kafshët. Më thuaj një racë kafshësh që bëjnë homoseksualitet. Se njohin kafshët. Nuk e njohin kafshët. Kafshët nuk e njohin. Në më thonë njeri u ka shku nën kafshët. Atër duke marë mësim nga pësimet e të tjerve, duke kuptuar atë që shpresat dhe kjo botë nuk mund tjetë e pa fundme, edhe kjo botë një që të këthjelohet, orë, ku përshkonë, pritë në lasës. Më thuj një njëri sot të që është 200 vjeç, një, më thuj filanin, filan vend, është 200 vjeç. Për momentin është një plak në Sudan 150 vjeç, kjo është me i vjetri sot në botë. Ai është me i vjetri sot në botë. Ka në një 200 s'ka, ka në një 300 s'ka. E kupton ti që kjo botë është shumë i kufizuar? Se më skujtoj në njënë i pyrë se ka përshku sa i plaku sudanez. Se është në njënë ndoshta në mesin tonë 92 dhe thote po mirë, paske me dhe 60 dhe sa vjetë. Më së të rej me një. Se në Shqipëni se ka kap një i, e ka kap i plakë këtë vitë 100. Kështë kap një plakë me rastin e 100 vjetorit pavarësis, ishte i plakë 100 vjetë. Për në trallë, kështë që më skujtoj dhe njënë se, atër kuptoj e mirë, njëri u kur mediton një jetë në kësaj bote, kupton edhe që bëm njëri u këthjelohet, thot prit dhe përkujtohet. Largimi nga teprimet në përzierje, në të ngrën dhe në të pirë, dhe nga gjumi i tepërt e bën njëri u që të këthjelohet në përkujtim. E nëse njëri ju përzijet pa kriter, e nëse njëri ju e egzageron në gjumë dhe të në të ngrën dhe në të pirë, në përgjësi këta njërës nuk kanë nërmend që të përkujtohen në njërë. Dhe e fundit fare, lidhja e njëri ju të fort me diçka nga jeta e kësaj bote, është penges shumë e madhe që njëri ju të kujtohet, të këthjellohet. Dikush është i lidhur me pushtetin, fort. Në përgjithësi, këta njërës nuk u dëzohen. Dikush është i lidhur shumë fort me famën. Në përgjithësi, këta njërës, në përgjithësi, se mund të ketë raste specifike, veçanta, mund të ketë që u dëzohen. Po flasin përgjithësi. Pra lidhja e njëriut me diçka nga jeta e kësaj bote fort, që e ka shkëputur atë prej Zotit ti, është një prej shkaqeve që njëriu mos u dëzohet, mos të përkujtohet, lutë Allahun xhela xhelaluhu, që të na bëj dhe të na japi, si më thon, mundësin që t'jemi të përkujtuar sa t'jemi në këtë botë, se do t'jemi të përkujtuar në botën tjetër, do t'jemi shumë koshien në botën tjetër, do t'jemi shumë që të themun, në botën tjetër shumë, pas të bëndë dobi, shumë të menë shumë do t'jemi në botën tjetër, po siç, dhe e fundit fare, sa herë bom që tha me fundit e fundit. E fundit fare, kjo është e vërteta që është e fundit, është se
nuk duhet të angazhoj ty nga përkujtimi problemi i përkujtusit. Në qofë se Allahu i donë të mirë në robit e ti, e ruan nga angazhimi me problemet e përkujtusit dhe merë këshillën e ti. A i që është i sukseshëm. Nuk merët me problemet e këshillusit, po merët me këshillën e ti. Që do të thotë, këshillusi mund tjetë më katar, mund tjetë gjunaqar, mund tjetë probleme si këshillus. A i që është i sukseshëm nga Zoti, nuk merët me problemet e këshillusit, po merët me këshillën e ti. Thotë Ibn Qayyimi, si puna e dikujt që shkoj këtë doktori për të marrë një recetë. Shkoj një njëri me astmë, ke doktori me marrë një recetë, dhe doktori ja dha recetën e sakt, çdo gjë në rregull. Po ky kur e pa doktorin që vujte vet nga astma, ç'a tha? S'po e marr recetën. Po ç'keti me doktorin, valla? Ti merru me këshillën dhe mos u merr me këshilluesin. E Zoti i Madh kur nuk ja don të mirën dikujt, e bën që të angazhohet me këshilluesin dhe me këshillën e tij. Dhe kjo tregon se Zoti s'do më dhon sukses. Dhe nuk do që ti të përkujtohesh dhe të përfitosh. Lusë Allahun që të na fali, edhe të na mëshiroj, edhe të na bëj për atyre njëzë që përkujtohen se janë gjallë në jetën e kësaj bote. E mbyllim, insha Allahu Teala, duke thënë, subhanak Allahumma wa bihamdik, në shhedu en la ilaha ila ant, në staghfiruka wa atubu ilejk, Allahu ju shpërblef me të mirë. Selamu alaikum.